situatë, kur ki mbi, nëse është për domethënë 40% pa punë, dhe në një sektor privat, të cilin fare askush nuk e mbi kshy, nuk e rregullon, inspektori për shembull, inspektoriati i punës as nuk mbrin. Vetëm Prishtinë një ditë që do ta kishim provu si eksperiment shoqëror. Provoni ju televizionin juaj. Shkoni një ditë gjatë gjithë ditës në për lokale, në për butiqe, në për institucione, dikun është trajtimi shumë i mirë, ka punëtor me të regjistru, me kontrat, me... Po dikun janë dhe thëtë fare të pa regjistru. Dhe ti tash në një këtë situatë, kur ke një armatë të papunë, komplet sektorin privat të pa organizuar, një sektor publik cilit ashtu kështu janë ose me nepotizëm, ose me nga sistem partijak, dhe si po pretë, do më thëmë, me pas një mobilizime, me pas një protest, fuqishme, do më thonë gjysma janë të rehatum sepse janë një familje në sistemin publik, dhe ajo gjysma tjetër janë të friksum. Qartë. Edhe të pa motivum, do më thonë. Po.